fiton 600 dollarë në muaj duke e dhënë me qira vetëm njërën anë të shtratit të saj. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Moniqë Jeremia nga quen Slandi e Australis, arin të fitoj rreth 600 dollarë, apo 560 euro, në muaj duke e dhënë me qira vetëm njërën anë të shtratit të saj. Jeremia e sheh këtë si zgjidhje të përshtatshme në një kohë ku jetesa është shtrenjtuar së tepërmi. Në këtë mënyrë ajo mendon se ja lehtëson vetes shpenzimet, por edhe atyre që nuk mund ta përballojnë banimin afatgjat me qira. Me këto të holla shtesë, ajo e ka filluar një kompani, Diversity Models, e që është agjenci modelimi që specializon me modele të kolme.